Po në qëse s'ke mu përball me muti, shesh forca ka mut me rru Shqipnia kam vdekun. Ka s'di, unë të kam marrë ke hoteli, ti s'ke dal, ti e burr pa byth, ti e burr me pill. Edhe ty të ka dalë edhe fotografi në Itali, tira karucit me dorë tani, e nuk du mu marrë ma me ty, nuk të ka faj nana jote, edhe ti El Parubit kisha kërku mos jep hiq audiencë, edhe ti Alex Visha, s'ke nevojë se ti je ma i pari atzia. Kurse e ti Petrit Logu, a kupton, ju tjerë që më tha do vike loje nuk erdh, faleminderit, nuk e s'ka si gja. Lojën e humi moj si doda, 1,5 million pikë zhun, Semi Dubajt ma tepër anej, se ai nuk i kalon as 1 milion kur në jetën e vet. Nuk ka gja shoku, ne e hume, s'ka si gja, jemi të lumtur. Këtë shqiptar që ishin këtu, faleminderit, ju njerëz të mirë. Kush ishte si serbe, grek, ja shifsha të vdek në arkivol. Qofshin edhe 10.000 veta, jo shifsha gratë, motrat, familjet, gjallë, vdek krejt mrena, krejt mrena. Kush ka bole më thret në telefon, në Amerikë, vetëm telefon. Po ta dish ti Escobar nga një marincë amerikane ka pas funin, po ti do a kesh me tangët kuqe. E di edhe ti, thjesht më shefesh. Ini kurva, edhe do tiktokista shqiptar, edhe ty kesh mani bravo qoftë, ti El Parubi, që po them shtu, drejt për drejt. Kesh mani ti heq follow sot, ai është djali mirë, nuk e dua vllai. Unë i njëri është shoku që nuk më duhet, vetëm do me të pa kesh, nuk duhet gja, nuk do me nit. Do me nit me që ata 4-5 vetë, e kupton që më rrejnë afër, nuk do ta shaj, as atë, as Semin e Dubai, se nuk vjen marrë me më pa nanat shqiptare të sha mu 2 metra djalë në Amerikë, edhe ti nuk je qonë se shan, as Alex Bisha, as Petrit Logo, nuk jeni qona se shani rëp, ju bin shaf për famë, ju ka një natë, janë do bythësirat e TikTokut që s'kan mundësi me ngre audiencën 3000 veta, 4000 shështu mënyrë njerëzore si burrat, shaj njerëzit me nanë të bëhet qif qif, e kupton. Po populli ju ka pa, s'ka si gja, nuk ti shi me vajza, me gra, me motra, me të gjallë, me të vdek, ti marr nanat, babat, ti han hamburger. Po ke bole, hajde hatë miti. Edhe je burr. Kash, kush hy me ta? Kush hy me ta? Çdo lloj lepirsi. Edhe Eli futet vetë shoku se a ke shtëpia vetë tu futet vetë, kur do e shën live, ka dhe numrin, thot, foto më si në qëse shafon, futet, hajde Alex Visha në qëse të marrë pak e sekundë vllai. Hajde, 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 të marrë dhe el, hajde edhe ti Petrit Lug, s'ka si gja çuna, faleminderit shumë ju rëp. Faleminderit shumë me gjithë zemra çuna edhe për giftet edhe për gjitha. O el djali, ku je atë zia? No, Vitor. Po s'ka rëndësi kush ka gjujt, qa ka gjujt. Cash money s'ka gja, s'ka problem cash money, po. Nuk ke pse Ja hega si ja vend fallin. Ai ka pas lojën e vet të tonë. Unë kam hytë të dyja unë. Si të ai si të ti ashtu sa kam pas rëndësi, ju kam gjujt të dy. S'ka gja. S'ka gja, zia, nuk thash gja. E saj. Sa i përket kush ka gjujt kuna, verifikoj e herë mirë, a ka gjujt ai si e to e përmend? Se unë nuk e pash ku në emrin e tij, ndoshta ka gjujt me Ja, ai ishte me atë. Ë? S'ka gja, o Zek djali, o Zek djali, faleminderit, më ke gjujt i ditë përpara, o Zek. S'ka gja, mër je dhe në punë, jem hallet tuja, o zia. Nuk ka gja e çuna. Dikush vjen, dikush vjen, o zia, s'ma keni me bërë. Minutë, Viktor. Sa i përket puna e cash money, cash money e djali i mirë, shoki joni, për kush ka gjujt E di, kuna, vazhdo edhe e ke të hapun. A kupton, cash s'ka faj ty se ai ka lojën e vet i ke tanën, mas me pas kanë të dy për herët kishte ardhur ose ti kishe shku. Unë ju kam shok të dyve, ju kam respektu të dyve njerëz sa mujta, E di, o zia, o zia, dhe që ato janë shumë. Edhe sa i përket kjo se ai Samit ka gjujt kuna, ka bë shumë gabim. Unë nuk e di alo sigurt. Ne pas të bëhet punë, ai ka bë shumë gabim se unë Unë se po shaj shtu, o zia. Unë kam thënë me kon lënë rahat, mos fol ma për ta. Ne pas bë këtë punë ka bë gabimin më të madh. Edhe sy ma për të kur. Qa të bëjmë, o zia, qa të bëjmë, o zia, qa të bëjmë, o zia, qa me bo, vaj lesh, qa me bo, zia. Se kështu ka kjo puna TikTokut ishte vështirësi e madhe, rëft. Do jashtë, po, do jashtë, s'ke ç'a me bë. Dikush fiton, dikush hup. Nuk është Jo, më, po nuk e kam për lojën, pasha, unë desha veç me sha grek, pasha krytit familjes atë zia, kam desh veç me sha që ata grek. Okej. Rëpt e Ti se ndoshta edhe nuk ka gjujt Sami, duhet me verifiku. E po, në pas gjujt kuna ka bë gabim, mos pas gjujt kuna s'ke, ashtu lënë. Jo, unë se shava, unë thash, nuk e shava, as nuk e shaj atë zia. Unë aty el, nuk du me sha ashtu në internet, ma nuk du me Po, sha ja, ma kërkan, mirë. kjo e kam pa. Jo, këtu do e kam pa shtyne si ju kam dhënë shpirtin me kozak, me fajer, me bandit, me të tana, me grece, me do lastrok tjetër, ju kam dhënë shpirtin unë shtun, se ti hi ka herë me talkarin, a kupton? Edhe hajde o Petrit Logu, hajde edhe ti Petrit Logu i sekond. Unë ju kam dhënë shpirtin në el, nuk i pash kërkun, s'ka si gjatë, si, Ka gjë, po unë cash money nuk ja kisha hap lojën në qatë moment. Cash. Po ishte dasht me marrë vesh për para, si njani si 4 minuta kishe Jo, jo, unë- shty. Po mënova, unë i Loja pash 4 5 minuta është, nuk është me orë gjatë. A dish njani për orë, njani Jo, o tjetri me e shty. S'ka gjë. më. S'ka gjë. Po gjithsesi të dy të fitum, jeni të dy kush ka dësht ka gjujt si ty si ati, nuk ka lidhje. S'ka gjë, më, po, s'ka gjë. më. He, he, Petrit Logu. Po më drejtore pse nuk erdhe me më audiencën, ti kujtosh se si bëj 6000 veta vetëm më Petrit Logu. E bira, s'ka gjë o Mojsi, o Mojsi, ej, ai nuk ka gjujt tani as një pik, as një grosh, nuk ka gjujt tani ta dish, se qëtash sa fola Jo, në se telefon me me, me Gnima, me Gnima, ai. Shife mesazhin në Petrit e di, Logu. po nuk ka gjuj anej ai personi, ta Jo, jo, dish. shife edhe mesazhin në Petrit Logu që ka shku e ka komentu ke Lashani e Cash Money, shiheshin edhe Lashani e Cash Money, asnjëri nuk shesh dot me mu, pasha nanën time. Shife ke lojën e hume do godas edhe këtë rrallë atje. Ai s'ka gjë ore vllai, ai gjuje. Unë po them o Ai mund Petrit ta Logu. ketë, mund ta ketë ashtu, po nuk ka luj, nuk ka, nuk ka gjujt anej. Vë, se po dalë shaj unë Petrit Logu këtu, me nanë, këta, unë nuk e ny gojën mame, se nuk ja vlen. Nuk ja vlen o Petrit. Nuk ja vlen. Ke pse mos, ke pse. Nuk, Nuk ja vlen. Hajde Leshan, nuk ja vlen. Po po, shiko është Leshani edhe ti Leshani ishe edhe në live, nuk tregove fare Leshan. Nuk është Leshani, kjo është Leshan tjetër. Koropqim. Okej, okej, më falë shumë. Bravo, jena të fortë. Qa me tha, na falë Elo Petrit. Se kujtova sa Leshani. S'ka gjë. S'ka gjë, na falë shumë. Qa me bo, me bo. Qa me bo. Po quna, falim dhe, doli me ikët, i ikët që të soj, ti fosi gallashit, qef, me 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 ju ti, po Shine, shine, rob, shipa, pes janë të qesht. Shiu, S'ka gjë, Petrit, e përshëndes të diva Ty të Petrit. shif, ka fisin, goj. Ti dha rëshka. Faleminderit. Edhe ti Alex Visha, faleminderit shumë. E kush ka zhyt lifte, faleminderit e çuna. Respekte, më burr, për gjithë, respekte për gjithë, burr. Sa ka lidhje. Jo, moj si Doda nga TikToku ishte vetëm rëp të modën, përveç Alexit që është lojtar, edhe Lashjani që ini. Edhe për ty isha vetëm, tregoj drejt vetëm. Rëp, gift më ke zhujt se e ke për detyrë, e kam për detyrë me të dhënë edhe jetën se më ke një mek shtëpie, po në live nuk erdhe, me ngre audiencën. Audiencën e Jo, ngre. po, ej, po ti e di se ku jam unë, burr. A di se ku jam ajo? Deja Petrit Logu.